Njëna prej arsyeve ka qenë kjo që ne na frigu me bo organizim, sepse bara përgjegjësisë në qoftë se kishim pas me ndonë ndonjë incident në kufi, kish mbet mbi ne. E prandaj ne jemi frigu me bo këtë organizim të tillë. Arsyeja e dytë është nuk kemë mundësi financiare. Do të thotë qeveria e vendit tani më në ikje, për 5 vite sa ka udhëheq kurti dhe lëvizjeve dhe vendosje, asnjë cent nuk e ka nda për shoqata dalën nga lufta, për funksionimin e tyre, sepse çdo qeveri tjetër ka nda, në tek e fundit jemi organizatë jo qeveritare, ju e dini që qeveria kujdeset për gjitha ato oje që për funksionimin e tyre. Prandaj për 5 vite nuk e ka kthy kokën nga ne në asnjë rrethon nuk kena mundësi me organizu qoftë një makinë, e lënë më autobusa, protesta tjera që kemi pas edhe në Den Haag, por edhe në Shqipëri kena gjetë njerëz vullneti të mirë që kanë pas mundësi edhe vetë të deklaruar, na kanë thonë sipas mundësisë tonë kena mundësi me ofru një autobus ose 2, po si organizata e veteranëve të luftës nuk i kemi asnjë mundësi për faktin se qeveria nuk ka ndarë qoftë 1 euro për një lule, për një varr, një dëshmori ose për një lule për një varr, një veteranë që na vdesin çdo ditë nga një bazë mesatares që kemi ne, sepse familja obligohet me na shkruaj ne me ftu ushtrinë tonë që me vorroz veteranët me ndërime ushtarake, bilanci është 1 në ditë.